Një njeri në Egjipt ka qenë shumë i pasur. S'ka qenë në rrugë të Allahut azze ue xhel. Kjo rast i vërtetë ka ndodhur vonë. Edhe e ka sprovu Allahu xhel-le ue ala, do të thotë janë marr komt në pjesa e poshtme s'i ka punu fare. Njeri pareli s'ka lon spital në botë që nuk ka shkuar. Derisa, e s'ka ditë këtë ajet, po këtë dynjanë e ka pas, po këtë ajet s'e ka pas, që ata ju jeni të pasun, ma shumë se ata që nuk e din këtë ajet. Andaj, derisa ka dashtë Allahu xhel-le ue ala që është zhgënjy nga mjek, nga medicina, nga çdo gjë, edhe ka lexu këtë ajet. Udhëzu, edhe u konë i shtym n'moshë, i ka thonë djemve, bijtë e mi, me më çu në Qabe. Ka thonë, po, po, ti, ti për krahë, po të me çu në banjo, jo në Qabe. Shumë smut u konë, shumë keq. Ka thonë, me më çu në Qabe edhe s'ka tjetër. I pare ka pas sa dush, po punë shnetet s'e ka... Subhanallah. E kanë çu në Qabe, e kanë ulë në kolicë. Ka thonë, tash shkoni, tash ecni. Djemve, dhe lemni vetë më uqë, me Zotin tem. Kur... S'u konë është kallabllak i madh në Qabe, natën, u kthy ka Qabja. Edhe i ka thonë, o Allah, ti ke thonë që përgjigjesh. Apo, e qe jom ardhë unë te veni ma i shenjtë i joti me të lutë. Ti më ke thonë vetë, ti më ke thirrë, a më ke, a më ke thonë thirrëm, a më ke thonë lyp, a ke thonë, po ja Rab, po ke thonë, e qe unë erdha pra, s'dashta me thirrë prej Egjipti atje, erdha në Qabe. Ka thonë, vallahi, ja Rab, nuk eci prej këtuhit. Ja merrma shpirtin ja shnoshëm. Ti më ke thirrë, tash, ti bënëm çare. Ja merrma shpirtin, ja çon prej këtuhit. Ja çon kom. Vallahi, qështu sinqerisht ka bo dua. Njëherë ka bo dua Allahut, Allahut, pendime, pendime, istigfare, kalume, e shëmtume. Mas dynjasë, mas u pendu tek Allahu sinqerisht, e pastaj ka thonë, ja Rab, unë qëtu jom ardhë se ti më ke thirrë. Ti më ke thirrë. Andaj ti bënëm çare. Ja merrma shpirtin, mos më le kështu me rrnu, ja çon n'komë. Tu kajt e tu lut Allahun xhel-le ue ala e ka zonë gjumi atë. Edhe përnjëherë e ka ni një thirrës, ai këtu më që po sheh ondërr. E ka ni një thirrës, çu në komë edhe ec. Allahu akbar. Çu në komë edhe ec. Ai s'po din a ondërr, a ça kjo punë, i ka kllapit gjumi. Edhe është çu në komë, apëtën. Po ec në drejtim të Qabes. Bijtë e tij nuk po din çka po ndodh, të tmerrum, çka u bë? Kur e ka pa që nuk qenka ondërr, qenka përgjigje e duas, Allahu xhel-le ue ala i ka bo çare, ngase Allahu xhel-le ue ala s'i jet borxh kërkujt. Ai ka thonë thirrëm. E që po thirri e tash po përgjigjet, ja s'bën Allahu kështu vallahi kurrë apëtën. Andaj ka thonë ja Rab, njonën bëma. Ja merrma shpirtin, ja çon n'kom. Allahu xhel-le ue ala e ka çu n'kom apëtën. Kur kanë dështu të gjitha, të gjitha spitalet e klinikat botnore me e çu n'kom, e ka çu n'kom kush? Po qaj që ka ungj në kolicë, qaj e ka çu n'kom opet, ngase veç ai mundet, apëtën.